familja Gashi. E nderuara juri profesionale, të nderuar mysafir nga Tropoja, Deli Metalia dhe Cani Tahire, të nderuar familje të dëshmorve, përfaqësues të shoqatave të dalë nga lufta, zotri Skënder Misiri, prifti Don Meriton Deda, të nderuar vëllezër dhe motra. Mirë se keni ardhur në edicionin e dytë të festivalit kombëtar folklorik Plaku 2018. Ky festival i organizuar nga Shoqëria Kulturore Artistike Zëri i Rinis Komoran mbahet në nder të ditëlindjes së heroit kombëtar, Gjeneralit Gjeladin Gashi, komandant Plaku. Disa fjalë për festivalin. Në këtë edicion do të marrin pjesë shoqëri kulturo-artistike, ansamble, grupe dhe këngëtar nga të gjitha trojet shqiptare për të nderuar jetën dhe veprën e General Gjeladin Gashi. Disa fjalë për komandant Gjeladin Gashi. Gjeladin Gashi, apo ndryshe komandant Plaku, u lind në Brushat, ish Komoran, më 25 maj 1946. Shkollën fillore e kreu në vendlindje, normale në Prishtinë më 1968. Studimet i vijoj në SLP në Shkup, të cilën e mbaroj më 1973 në degën biologi-kimi. Ishte mësues në Nikaj e pastaj drejtor për të vazhduar punën arsimore pedagogjike deri në hyrje në ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Lidhur me këtë, ka të dhëna se Gjeladin Gashi ka qenë personalitet i shquar i ilegalit shqiptare, e cila ja ndryshoj kohën historisë shqiptare, duke u larguar nga dalë, por me kujdes nga ideologjia dhe duke i ngjeshur armët, duke u bindur adeteve dhe zakoneve i liru shqiptare në luftën për liri. Gjeladin Gashi, deri më 23 mars të vitit 1989, e njohem si arsimtar patriot, simpatizues dhe pjesëmarrës i demonstratave patriotike revolucionare të vitit 1981 e tutje. Në çdo shkollë ku punoj, nxënësit më tepër e njihnin si historian se sa si biolog, sepse gjithmonë jetonte me tregime për herojnë të Drenicës, së Kosovës dhe mbarë Shqipërisë liguistike. Dhe kështu, gjithnjë do t'i komentoj të gjitha demonstratat si obligim për çdo shqiptar, deri në fund të marsit të vitit 1989. Por në këtë kohë, patrioti Gjeladin Gashi do të shpërthej. Tani jemi mbështet për muri, tash duhet ato të fjallën e vetë fuqia e armës. Dhe do të filloj të ndroj se si do të dukej ushtar shqiptar në malet e Berishës. Këtë andër si antari heshëm e lëvizjes do të realizoj me shok shumë të cilët ishin të idealit dhe sakrificës, gjithmonë duke bazuar në programin kombëtar të Adem dhe Maqit, Fazli Grajqevcit e të tjerëve. Me këto ide do të bashkë vëproj, me Azem Sylën, Gjavit Halitin, Nejt Hasanin, Ali Ahmetin e pastaj me Adem me Hamz Jasharin, me Zahir Pajazitin, Sokol Bashotin, Lahi Ibrahimajn, Muj Kresnicin, Hashim Thacin, Kadri Veselin, Rëgjep Selimin, Mus e Zahit Jasharin, Haki Drenicën, Bislim Zogajn e shumë të tjerë. Kjo shkollë patriotike do të ketë për bazë atë thënjën e famshme të Adem dhe Maqit. Unë mendoj vetëm për shkatrimin tuaj. Në kohë do të drejtoj komandën e zonës e Veriut e pastaj me urdhër të shtabit të përgjithshëm, do të emërohet komandanti logistikës për pjesën e Shqipërisë së Veriut. Prej komandant Plakut, shumë ushtarë do t'i marrin armët dhe udhëzimet për luftën e shenjtë çlirimtare. Kështu i influencuar nga veprat e Afrim Zhitis, Fadil Vatës, Rëgjep Malës dhe Nuhi Berishës, Gjeladin Gashi, komandant Plaku, ishte dhe mbeti ushtar besnik i legendarit Adem Jasharit dhe famës homerike të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Duke u mbështet në programin e qlirimit kombëtar, mësojmë se lufta jonë do tjetë e vështirë dhe e gjatë,
nuk ka rëndësi a do të na ndihmoj lindja apo perëndimi. Padyshim se Hasan Prishtina, Shaban Polushe të tjerë të kësaj shkolle ishin mësuesit deri te Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Nga kjo shkollë, nga këto qëndrime që brumoshin në ndërgjegjen e shkollës patriotike, është edhe Gjeladin Gashi, djali i demonstratave të vitit 1968 nga shkolla normale e Prishtinës, arsimtari shumë gjeneratave nga shkolla demonstratave të viteve 81 dhe 97. Nuk luftuam për ndryshim të regjimit në Beograd, por për ndryshimin e kufive të padrejt. Në fund të vitit 1997, vendoset me urdhër të shtabit të përgjithshëm në Shqipëri me detyrë të drejtuesit të logjistikës. Në këtë detyrë, do t'i akordoj aksionet me pushtetin shqiptar, si dhe me oficer profesional të ushtrisë shqiptare. Gjatë kohës së bombardimeve të NATO-s mbi saqet e okupatorit, do të bashkëpunoj ngushtërisht me oficerët kompetent për veprime strategjike të mëtejme. E pra, Gjeladin Gashi, me plot merit, e kishte gradën e generalit të ushtrisë lirimtare të Kosovës. General Gjeladin Gashi, komandant plaku, ishte njëri luftës së drejtë, patrioti sakrificave, ushtar dhe oficer, organizatori shkollës së prekazit, Drenicës, Kosovës dhe gjithë Shqipërisë deri në fitore. Dhe pse mos të quaj general? Gjeladin Kosova, Gjeladin Preshova, Gjeladin Tetova dhe Gjeladin Shqipëria, sikurse vëllai i tij prej armësh dhe gjakut, general Tahir Sinani. Pra, e shini, dhe nuk ka për të vdekur kur, sepse është i përzgjedhur të ketë vetëm ditë lindje. Lavdi atyre që nuk janë në mesin ton, por jetojnë me ne. Për të proceduar me pjesën zyrtare të festivalit, ftoj drejtorin artistik zotrin Shefki Salihu. Të nderuar të pranishëm, mbi se keni ardhur në edicionin e dytë të festivalit kombëtar folklorik Plaku 2018. Me që moderatorja i cekut dhe i lexoj të gjitha, mu nuk më mbetet asgjë tjetër, vetëm të ju përshëndes, të ju falënderoj për pjesëmarrje dhe në shenjë respekti të ftoj djalin e generalit Ilirin që ta shpallë të hapur këtë festivalin. Edhone nuk e kisha zgjatë më shumë, vetëm e shpallë këtë edicion të dytë Plaku 2018 të hapur prej këtij momenti. Faleminderit për pjesëmarrjen. Kësaj hapje të nderuar të pranishëm, Festivali Kombëtar Folklorik Plaku ka aktet e veta normative si statutin dhe rregulloren e punës së festivalit. Në harmoni me këto akte, drejtori artistik dhe këshilli organizativ kanë sjellur një dekret. Pra, këtë dekret do ta kumtoj vetë drejtori. Të nderuar të pranishëm, në shenjë respekti të një njeriu shumë të madhë në harmoni me aktet normative të këtij festivali, ne, si këshillë organizativ dhe drejtoria artistike, kemi vendosur që të japëm një çmim të madh për këtë festival, për një njeri i cili më tepër se 4 dekada ka dhënë për këtë rajon, për Drenasin, një njeri i urtë, një njeri i kulturës, një njeri udhëhec i kulturës, edhe punëtor jashtëzakonisht me shumë dekada të gjithë e njihni. Dekreti në bazë të dekretit 01 thye për 18, Këshilli Organizativ dhe Drejtoria Artistike shpall president deri zotrin të festivalit, zotrin Shaqir Hasi. Thank you.
Dasi shoq, faleminderit që kaq shumë keni kontribuar për kulturën shqiptare dhe kombin në përgjithësi. Faleminderit. Është kënaqësi që të marrë këtë dhuratë, kësh problem, sepse këtu edhe kam fillimin. Në vitin 1970 këtu kam punuar si mësues muzike, dy vite ku kam gjetë një kolektiv të mrekullueshëm, shumë të kualifikuar, dhe hapat e mi të parë në fushën e kulturës, gjithësisht muzikës, kanë fillu këtu në kësë shkollë me korin e asaj kohë të famshëm, korin e fëmijëve, Prenkja Kova në vitin 1970. Përshëndes organizatorin dhe jam mirënjohës. Faleminderit shumë. Punë të mbarë festivalit. Faleminderit Bëza Shash. Në vazhdim ftojmë ansamblin Niko Qir me dy pika, një valle dhe një këngë jashtë garës. E derisa ata të përgatiten, kam edhe ca fjalë për jurinë profesionale. Të nderuar qytetarë të Komaranit, duhet të ndihemi i krenar dhe të nderuar me një juri profesionale, sidomos me një person i cili ka arritur piedestalet, mos them vetëm të trojeve shqiptare, por edhe të Evropës, një dirigjent, një njeri i madh i kulturës dhe etnomuzikologjisë, por edhe muzikës akademike. Keni nderin që për herë të parë edhe në cilësinë e kryetarit të jurisë, por edhe në Kosovë në përgjithësi të marr pjesë i madhi maestro Gjani Ciko. Një duartë në kitë shumë të veçanë. Profesor, shumë faleminderit që keni ardhur. Dua t'i përmend edhe antarë tjerë të rjurisë. Kemi këtu drejtorin e përgjithshëm të Shoqatës të Artit dhe Kulturës Shqiptare, Qendrës Artit dhe Kulturës Shqiptare, një mjeshtër i madh i dekoruar nga prezidenti Dr. Minella Kureta. Faleminderit profesor që keni ardhur. Tjetri profesionist vjen nga radhët e koreografisë, e njihni të gjithë, është një mjeshtër i vërtet, është profesor universitar me master të koreografisë, Zoti Dilaver Kryziu, mirë se keni ardhur prof. Ju falënderit shikim të këndshëm dhe besoj që do të argëtojni.